A do guzonte ljume, të pozonte nudo për ndonjë projekt apo kauz? Nuk mendoj që jam one ai person që bën si sene, jo që janë diçka që nuk e mëj me para me nua, mua nuk e kam atë karakterin edhe tiporet familjare, parimet, nuk i kena zhvillu që ashtu në qëtë pikë që one me dojnë së lak, para kamerës. Mendojnë që ka egzistojnë para gjykime, ndoshta jo, s'ma një për para gjykime, heq, nuk i ndëgjajt që a folin tjerë të komentet negative, vetëm më rritin mua. Kështu që është vetëm puna jemë dhe puna respekti për familjen teme.